Mbrëm në lokalet e SHK Agimi u bë promovimi librit të ndihmesa profesor Mahir Domit për standardizimin e gjuhës letrare Shqipe të autorit magjistër Feta Berisha. Në praninë e disa vjetra emrave të njohur të letërsisë si dhe të gjuhësisë, në këtë promovim fjalën e rastit për librin e ka mbajtur redaktori i librit akademik Mehmet Halimi, një personalitet i përkushtuar i kulturës shqiptare dhe njëri nga punonjësit më të vyer të Institutit Albanologjik të Prishtinës, i cili ka vlerësuar lart këtë libër duke theksuar se libri në fjalë ka nxjerr edhe risi gjuhësore. Autori Feta Berisha, veprën e vet monografike kushtuar njëri nga kolosët më të shquar të gjuhësisë shqiptare e ka titulluar Ndihmesa e profesor Mahir Domit për standardizimin e gjuhës shqipe, duke nderuar e adhuruar gjyhtarin tonë të madh Mahir Domin, ai çvon e respekton punën e tij kolosale në fushën e gjuhësisë nga njëra anë, ndaj me dashuri e Zot të madh e përkushtim përpiqet të ndjeket të vlerësoj me kompetencë gjuhësore e përgjegjësi morale punën mendore, kulturore, gjyqësore të kësaj figure të rryer, të hyer dhe produktive në fushën e gjyqësisë shqiptare të shekullit 20. Nga ana tjetër, por duke mos qenë indiferent në asnjë çast e rast, autori veprës të fjalë shpreh edhe qëndrimet e vlerësimit të veta për gjuhën e kulturës gjyqësore, ai njëkohësisht jep edhe kontributin e vet modest në çështjen e kultivimit të kulturës gjyqësore dhe shpreh qëndrimin e vet ndaj standardizimit të njësimit gjyqësor antare shqipe. Kurse kumtesa për librin ka mbajtur edhe profesor Naser Pajaziti, profesor Sabri Bresa dhe Agim Krasniqi, të cilët kanë vlerësuar lart librin në fjalë, kurse vetë autori ka theksuar se ky është një punë dhe vlerësim modest për faktin se Mahir Domi është lis i madh i studimit të gjuhës shqipe. Vlerësime shumë pozitive edhe për librin kanë dhënë edhe magjistër Ilan Berisha, letrari i cili tha se librat e kësaj natyre japin shumë motiv dhe jo vetëm që shkruan, por të lexohen edhe studiohen. Promovimin e këtij libri e bëri shtëpia botuese Fidani nga Prizreni. Në këtë promovim prezantuan emra të njohur edhe nga sfera tjera shkencore, si nga Kosova e Shqipëria.